Ju përshëndes zonja dhe zotrin, ju uroj mirë se ardhje në këtë speciale të radhës. Është parlamenti që do të hetoj veprimtarinë e drejtorisë së sigurimit të informacionit të klasifikuar, sinjalizuar një natë më parë në fakt nga shefi i opozitës, por tashmë është në rrugë shkresore kërkesë nga presidenti i Republikës Ilir Meta adresuar kryetarit të parlamentit zotit Ruçi për të diskutuar për këtë, për protestën e studentëve, dhunën policore ushtruar ndaj tyre, edhe realitetet të tjera. Do të kemi mundësinë të diskutojmë tani me drejtorin e Informacionit Shijak televizion, zotin Basir Çollaku. Mirë se erdhët. Faleminderit Elian. Ta nisim me komisionin hetimor që është kërkuar. Po, është një ngjarje e pazakontë ndodhur tashmë, siç jemi mësuar, për fat jo të mirë, të ndeshemi me aktivitetin qeveritar politik të kësaj mazhorance, ku përditshmëria e skandalit është fatkeqësisht është ndruar në realitet, në normalitet. Këtë herë, dekreti presidencial solli një tjetër ngjarje, një tjetër, le të themi, përplasje mes institucioneve të presidencës, të mazhorancës, por tashmë edhe opozita që është pjesë e kësaj ngjarje, për të shoqëritur, për të investiguar, për të hetuar dhe për të parë më në thellësi dhe brendësi të saj çfarë ka ndodhur. Çfarë ka detyruar zotin Rama të sillet sërish në mënyrë të çuditshme, por edhe ligjshkelëse. Propozimi i kryeministrit në këtë, le të themi, i të paretin e tij qeveritar për të çuar ca njerëz në shtëpi, për të emëruar ca të tjerë, ca punëtor, ca rrogtar. Unë nuk mund të themi tashmë ministra apo politik bërës, për arsye se asnjëri prej tyre nuk ka pasur dhe nuk ka profilin e qartë politik dhe institucional dhe pushtetar për të marrë një vendim në dobi të atij institucioni dikasteri që drejton, por thjesht kanë qenë lexues të testamenteve të Ramës për orekset e tij, qofshin këto financiare apo politike. Kandidatura e të riut nga Kosova, që qëndronte në zëvendësministër për të bërë ministër, ka ndeshur në refuzimin e presidentit të Republikës, duke dhënë dhe arsye serioze pse ka ndodhur. Siç ju konstatuat me drejt, shefi i opozitës mbrëm theksoi që kjo është një gjë e rëndë që duhet hetuar. Duhet institucionet që kanë qenë pjesë e kësaj procedure, duhet të investigohen nga parlamenti tashmë, sune më i lartë, se përse nuk është vepruar në një periudhë caktuar dhe përse është nxituar, vrapuar me shpejtësinë e rrufes 24 orë. Këta mund duket sikur e marrin këtë letër si dikur te rruga Kavajës, si ke merr shkresë aty vulose, firmose, se ishte një grup atje që kishte gjitha vulat e institucioneve dhe çfarë do, bëj tekstin si ta duash, vulose, firmose dhe i ke çoje ku duash. Në fakt vulat i kishin në rregull ata, se bashkë ndanin. Jemi kthyer në situatë të njëjtë. Ne kishim një zëvendësministër, zotrin që pretendonte kryeministri ta bënte shef diplomacisë shqiptare, prej 7 muajsh në detyrë, pa certifikat sigurie. Ndërkohë që ligji e detyronte këtë titullar, këtë zyrtar, të pajisej me këtë dokument. A ka një arsye, a ka një përse nuk ka ndodhur? Dhe nuk është vetëm refuzimi, siç janë shprehur institucionet më parë, i zotit Caka për të bërë aplikimin, për të plotësuar formularin. Në rast të kalimit afateve ligjore, të mos plotësimit të këtij formulari, institucionet, shefi i tij politik, ministri, kryeministri, vetë institucione, pra drejtuesit e kësaj drejtorie duhet të informohen, duhet të vinin në dieni titullarët vendimmarrës se ky zyrtar ka refuzuar të pajiset me këtë certifikat, njëkohësisht është dhe pjesë e kabinetit, është pjesë e qeverisë, është pjesë e një informacioni që do njerëz që ofrojnë garanci, ofrojnë siguri. Shqipëria vend antar i NATO-s. Vend antar i NATO-s, sigurisht, një kandidat për Bashkimin Evropian, në një proces politik dhe diplomatik shumë intensiv. Në Shqipëria tashmë, nuk mund të themi, sepse Prishtina dhe Beogradi janë në një proces dialogu dhe negociatas mes tyre për shumë procese, për shumë ngjarje, por Tirana është, le të themi, qendra e faktorit shqiptar në rajon, dhe ti je ministri i jashtëm i Shqipërisë në çdo lloj situate, aq më tepër në këtë periudhë, sigurisht që duhet të jesh një person me të paktën garancitë ligjore, të kesh të çekuara, të verifikuara, të skanuara në detaje. Nuk mundesh të kalojsh sigurisht duke pirë një kafe në një lokal
fshati e ta cilësosh ministrin e jashtme si një skedin 1x2. Këtë ka bërë kryeministri, këtë ka bërë mazhoranca, më saktë Rama, sepse nuk ka pyetur njëri për sjellje për të vepruar ndryshe. Dhe këta jemi në një kuadër të tillë. Ka mosveprime nga Drejtoria e Sigurisë Informacionit të klasifikuar. Për arsye se mos pajisja me certifikat e cakajt ka një vakum 7 mujor, nuk është shtator. Dhe sapo me 3 janar kryeministri e propozoi atë tek presidenti i vendit për ta bërë ministër të jashtëm, brenda 24 orësh kjo drejtori, sikur ta kishte certifikat të gatshme dhe duhej vetëm ta firmoste, vetëm ta nënshkruante, e bëri dhe ja çoi gati presidenti ndosi. Ç'ndodhi? Që këto të dhëna, ky informacion, ky formular, pra kjo praktik dhe kjo dosje u plotësua në kohë kaq rekord, kaq urgjente? Kush e pas ka frenuar më herë dhe nxituar tani? Pra jemi në një situatë tërësisht të paligjshme, ku vartësit e kryeministrit, që është kjo drejtori që varet nga Këshilli i Ministrave, pra këto vartës të zotit Rama, e kanë plotësuar sipas porosisë së tij, sipas asaj çfarë ai ka rekomanduar dhe ndoshta ka bërë dhe tekstin zoti Rama, o ka dhënë atyre vetëm ta firmosin. Atëherë, me drejt, opozita kërkoi një hetim të plot dhe të thelluar të kësaj çështje. Dhe janë 4 institucionet, është Drejtoria e Sigurimit të Informacionit klasifikuar, Ministri Bushati, Kryeministri Rama dhe Shish. Po, e vërtet, janë këto institucione nuk ka çfarë duhet kërkojmë tjetër. Duhet të hetojmë dhe në natën. Pra, Ministria e Jashtme, Shërbimi Informativ, kjo drejtori dhe këto drejtues institucionesh që kishin detyrim ligjor të mbikëqyrnin procesin, të identifikonin problemin dhe të merrnin mas kur ndodhte dhe kur jo, nuk kanë bërë asnjërin as tjetër. Tashmë, kjo drejtori është një drejtori e rëndësishme që në gjykimin tim, duke parë dhe aktivitetin e saj, është përdorur nga kryeministri jo vetëm për këtë rast, për ta certifikuar brenda 4-5 orësh kandidatin e tij, por ne jemi në një situatë kur kryeministri ka një aksion të madh të kësaj ç'reformë, si them unë, jo reformë në drejtësi, përpjekja e tij dhe ajo çfarë deri më tani ka bërë për të futur në dorë sistemin e drejtësisë, prokurori, gjykata, për të shtruar presion ndaj sistemit, ndaj këtyre zyrtarëve të hetimit, sipas ngjarjes, sipas dosjes, sipas rastit, sipas personazhit, nëse është në favor të tij apo kundër tij, nëse kryen apo jo porositë e tij, e ka mbajtur vettingun si rast kërcënues dhe kë mund të përdorim më mirë dhe më tepër se sa këtë drejtori, se informacionet e kësaj drejtorie do të shkonin atje për papërshtatshmërinë ose përshtatshmërinë e personit që ishte në proces rivlerësimi, atëherë ky ishte një element, një indikator i mjaftueshëm që subjekti të klasifikohej ose refuzoi. Çka bër? Ka futur në sistem dhe po nxjerr prej tij ato njerëz të cilët i plotësojnë detyrat, i plotësojnë porositë, i plotësojnë orekset. Dhe në këtë rast duhet shkuar mbase edhe më larg. Tek zoti Caka ne kishim një mburrje të pazakontë të kryeministrit që kandidati i propozuar prej tij është njëri i ditur, i shumë lexuar, pas ka bërë kërdin nëpër libra, thua se librat dhe mundësia për të nxënë, për të mësuar, për të ditur më tepër, i është dhënë vetëm të riut 28 vjeçar që vinte pra shqiptarit trojeve tona, dhe askush tjetër nuk ka mësuar të lexojë. Le të shkojnë në bibliotekë, le të shkojnë dhe nuk i kemi parë, nuk i ka bërë transparent, as në faqen e Ministrisë së Jashtme, as në CV-n që duhet të prezantonte kryeministri për kandidatin e tij se kush është ky njeri dhe nga vjen, pra transparenca në këtë kandidaturë ishte tërësisht e munguar, ishte tërësisht një errësirë që prodhonte dyshime serioze. Nga vjen, ku është shkolluar, çfarë ka bërë, kush është aktiviteti, çka bërë ky njeri në këtë jetë diplomatike që duhet marrë një detyrë kaq të rëndësishme. Në këtë post do të ishte njeriu, pra ministri, le të themi, i dytë më i rëndësishëm i vendit. Dhe sidomos në proceset integruese që ka Shqipëria, apo edhe ndihma që Ministria e Jashtme e Shqipërisë, qeveria shqiptare i jep dhe duhet i jap në vazhdimsi Kosovës, njëkohësisht dhe faktorit shqiptar në rajon. Pra në shumë ngjarje duhet një përvojë e admirueshme dhe serioze për secilin nga kandidatët që propozohet për të marrë këtë detyrë.
aq më tepër pastaj e bartur kjo edhe me shumë dyshime, edhe me shumë sekrete, me shumë të pavërteta dhe të pathëna, çmoj se dekreti i presidentit për të refuzuar këtë kandidaturë ka qenë me vend. Çka vjen nga Kosova. Njeriu që ka propozuar dhe njeriu që ka sponsorizuar politikisht kandidaturën ka qenë këngëtari Haxhiu Baton. Haxhiu, njeri i afërt dhe këshillues i kryeministrit, dhe ajo çfarë ne kujtojmë, lajmet nëse prodhohen një ditë nuk do thotë që shuhen fikën në ditë të tjera dhe nuk ka të shkuar. Ka një background, ka një arkiv informacioni në këtë vend për shumë personazhe që janë në jetën politike, që janë në drejtësi, që janë në media. Dhe në gjykatën ndërkombëtare, në gjykatën e Hagës, ky personazh i afërt me qeverinë sot, me se vdallosur pas kryeministrit, është vetë deklaruar atje si i lidhur me shërbimet serb. Dhe çfarë po na sjell? Ky njeri me dashuri të madhe nga Beogradi për ministër të jashtëm. A mos kemi të drejtë të pyesim, të dyshojmë, mos ka edhe këtu një flirë tjetër, mos ka edhe këtu një shtek dyshimi tjetër, mos ka edhe këtu një përdorje tjetër, sepse edhe kandidati, edhe sponsori i tij, edhe propozuesi i tij, të gjithë kanë qenë në një mendje për një temë shumë të nxehtë shqiptare, për shkëmbim territorës mes Kosovës dhe Serbisë, dhe po shkëmbenin territorë shqiptare. Pa ishin dakord e kanë natyrë në veset e tyre të japin çdo gjë shqiptare për të bërë pazar. Me kë? Me çfarë? Nuk janë trashëgimi të tyre personale, janë trashëgimi të shqiptarëve. Dhe shqiptar nuk ka vetëm në Shqipëri. Pra, kjo është një ngjarje që nuk duhet marrë seriozisht dhe shumë aktorë shqiptarë nuk e morën si të tillë, ndaj dhe jemi në këtë situatë, por për të shkuar më tej është e domosdoshme jo thjesht ligjërisht, por edhe për fatet e ngjarjeve të shqiptarëve, e asaj çfarë ne presim, po investojmë dhe duhet bërë, ndaj dhe këto institucione, pra Shërbimi Informativ dhe Drejtoria e Sigurinë e Informacionit të klasifikuar kanë bërë dhe çfarë nuk kanë bërë. Një komision hetimor parlamentar është i domosdoshëm për të. Por eksperienca e komisioneve hetimore parlamentare deri tani na bën optimiste për keni të drejtë të jeni mosbesuese për faktin se për fatin e keqtë arkivës së këtyre ngjarjeve, komisionet hetimore parlamentare në asnjë rast deri tani nuk kanë çuar njëri në burg. Nuk e çon komisioni, por hetimet dhe raportet në pothuajse në të gjitha rastet kanë qenë dy raporte, njëra nga shumica, tjetra nga pakica. Të gjithë përfaqësuesit e palëve të mazhorancës dhe opozitës, sipas rastit kur kemi pasur komisione hetimore parlamentare, raportet kemi pasur dy. Njëra kryetari dhe nënkryetari. Kryetari, mazhoranca opozita, njëra palë ka quar gjithmonë, çdo herë në prokurori, sepse ka pretenduar se ka konstatuar shkelje, ka konstatuar element të veprës penale dhe për këtë arsye i është drejtuar organit akuzës. Tjetër në cilën prokurori? Pastaj etapa e dytë dhe valleja e çiftit, si themi, ka vijuar në prokurori ku janë fikur, janë shuar, nuk ka shkuar asnjëherë një hetim që të shkojmë në gjykatë dhe të ketë një proces serioz. Çfarë ka ndodhur? Pse këta parlamentarë kanë hetuar? Kemi edhe raste të tjera shumë të çuditshme. Komisioni parlamentar për rastin Tahiri. Ne kemi institucione, kemi deklarata të deputetëve të opozitës për pajisjen e përgjimit. Jo për pajisjen e përgjimit dhe për çështjen e trafikut të drogës. Komisioni Tahiri që është ngritur nga parlamenti, dhe ka institucione që nuk i japin, nuk i përgjigjen këtij komisioni, institucione që janë të gjitha institucione vartësie ndaj parlamentit. Asnjë institucion nuk del mbi parlamentin. Dhe ata kanë refuzuar të japin informacione zyrtare komisionit hetimor parlamentar. Dhe vetëm në diktaturë mund ndodh kjo, ku njëshi vendos që askush tjetër mos marrë shkresa, mos marrë dokumenta, mos marrë informacione nga institucionet pa lejen dhe urdhrin e tij. A do jemi edhe në këtë rast, edhe në këtë komision të ri, që unë besoj se duhet të ngritur dhe do të ngrihet, do jemi ngjashëm me këtë sjellje institucionale, ku ata nuk do të lejojnë që kërkesat e hetuesve parlamentarë, themi, nuk do të marrin përgjigje pozitive nga shërbimi, nga drejtoria. Këta persona që kanë refuzuar, sa aty ka emra konkret, nuk është çuar letra në shkretëtir atje apo në det dhe s'ka marrë përgjigje nga pronarët e këtyre mjediseve.
Këta njerëz që kanë refuzuar të bëjnë detyrën, nuk janë përgjigjur Komisionit Hetimor Parlamentar, ata nuk duhet të ishin sot e kësaj dite siç janë në të vërtetë në detyrë. Duhet shkonin për ndjekje penale. Duhet të ishin marrë të pandehur. Se këta nuk janë bërë në fshehtësi. Janë denoncime publike, edhe prokuroria ka tagrin ligjor të marrë kryesisht në hetim personat për të cilët ajo merr dieni që kanë shkelur ligjin kaq flagrante. Cila prokurori, zoti Çollaku, ju pyeta? Prokuroria që vazhdon hesht për banorët e Unazës së Re, prokuroria që vazhdon hesht për çdo dosje tjetër që është publikuar në media. Prokuroria nuk në këto 28 vite nuk ka pasur fat asnjëherë të marrë fletënderi për punët e saj të bëra dhe të pa bëra. Edhe ky zakon për arsye tradite është bërë aq konservatore sa nuk e prish Terezin, vazhdon ta bëjë në këtë sjellje. Prokuroria edhe në këto raste që ju përmendët ka qenë e ngadalt në zhvillimin e hetimeve. Unë nuk them se nuk ka hetuar, po them që prokuroria e Tiranës është marrë edhe me tendrin e Unazës së Re, edhe me këto tendrat e tjerë të cilët janë publikuar nga media dhe nga opozita, dhe ka ngjarje të cilat po zhvillohen, ka persona të marrën në akuzë që do të marrën hetim dhe shpejti unë mendoj se do të jenë të pandehur zyrtarë të kësaj qeverie, njerëz të kësaj administrate që kanë shkelur kaq hapur dhe kaq shëmtuar ligjin, ata do të përgjigjen dhe do të përballen me drejtësinë. Dhe kjo prokurori pastaj do të ketë në përduar edhe një raport të këtij komisioni të ri, por ajo çfarë unë them duhet bërë dhe duhet të vijë është edhe të investigohet, të hetohet nga parlamenti, nga ky komision, aktiviteti i kësaj drejtorie, e cila na ka dhënë raste shumë të çuditshme, sidomos për procesin e vettingut. Shumë raporte dhe informacione të saj që kanë shkuar për personazhe që kryeministri nuk i donte të ishin prokuror, nuk i donte të ishin gjykatës, ka sajuar një raport se kurtisa jon brenda ditës një dokument të rëndësishëm për ministrin e jashtëm. E bën gati aty e firmos si paçavure, si letër makaronash, dhe ja dërgon presidentit. E çmon të vlefshëm sigurinë dhe garancinë, duhet shkojnë në natë, duhet të jetë top secret, siguri kozmike, siç thon. Duhet të kesh besueshmëri edhe për informacione që ndanë në tyrezën e aleancës. Dhe këtë ti e bën për 24 orë, se nuk ishin informacione që janë në serverin e këtij institucioni. Duhet shkëmbesh me Kosovën, me NATO-n, me Brukselin, me shumë vende ku zotëria ka qenë. I mblodhi për gjysmë dite. Po pas deri ti kishte pasur vetëm për të formatuar dosjen, i duhej më shumë se një ditë. Pra, që këtu mënyra se është sjell ky institucion është tërësisht dyshuese dhe e ka përgjigjen. Shqipëria për këtë, se dhe në rangun e zëvendës ministrit nuk është kaq pa rëndësi. Fakti që ka qenë pa certifikacion. Është një çështje e brendshme e cila do të prodhoj kosto për mazhorancën, besoj, dhe për kryeministrin, por ajo çfarë duhet të shtoj edhe pak lidhur me këtë çështje ka të bëjë me faktin se si është përdor ky institucion. Aty ne mund të gjejmë në brendësi të veprimeve të tyre edhe sjellje të tjera të paligjshme për raste të tjera, sidomos për prokurorë dhe gjyqtarë që mund të kenë pasur çështje delikate dhe të rëndësishme ndaj zyrtarëve të lartë, ndaj politikanëve, ndaj ministrave, ish-ministrave, ndaj deputetëve. Sigurisht që po, absolutisht. Është përdorur si një lloj çifteje që kryeministri e vën në lojë, e vën në përdorim, sa herë e ka të dobishme, nevojshme për hesapet e tij ndaj zyrtarëve të drejtësisë, të akuzës. Dhe në disa raste edhe nuk janë marrë parasysh, se pastaj porosia numër 2 kalon te Komisioni i Vettingut. Këti merren e këti mos e merren parasysh. Kanë shkuar informacione nga kjo drejtori për persona të papërshtatshëm që kanë kaluar vettingun. Kanë vajtur informacione si të përshtatshme dhe kanë ngelur. Pra, ndaj them që me që ky komision ka këtë objekt hetimi, duhet ta zgjeroj këshyrjen e aktivitetit kësaj drejtorie që në fillesat e vettingut e deri më sot. Sepse pra, mos mbetet vetëm te rasti. Mos mbetet vetëm te rasti Cakaj, ta përfshin edhe këtë gjë, sepse ka pretendime serioze ndaj subjekteve të rivlerësuara ku ky institucion është përdorur dhe dihet nga kush është përdorur. Në mungesën e gjykatës kushtetuese, zoti Çollaku, kemi parë që interpretimin e kushtetutës dihet a bënin opinionistë të ndryshëm, ashtu sikurse vetë kryeministri Rama njëshi mos dekretimin nga ana e presidenti e quante akt antikushtetues. Ndërkohë që Vion insiston, shumë i egërstuar ishte në reagimin e parë, të dytë edhe në vazhdim, por vazhdon insiston edhe nuk e merr fare parasysh mos dekretimin nga presidenti dhe e merr dhe e prezanton përpara trupit diplomatik Cakajn. Gjuha
arrogante, e shëmtuar, e përdorur nga kryeministri ndaj presidentit, këtu nuk kemi të bëjmë me emra. Nëse është zoti Rama, zoti Meta, zoti Basha, zoti Berisha, zonja kryemadhe, kushdo qofshin drejtuesi dhe subjekteve politike, kemi të bëjmë me sjellje institucionale. Mërit personale ndaj dekretimit apo refuzimit të një propozimi nga kreu i qeverisë nuk duhet të konsiderohen si ngjarje individuale dhe kryeministri të shfrenoj leksikun e tij, të pasuroj batutat e tij, e sidomos përballë trupit diplomatik. Tek fund çfarë është duke bërë? Është duke shkërmoqur gjithmonë më tepër, është duke rënuar për herë më shumë imazhin e tij të sjelljes së një kryeministri ndaj presidentit të vendit të tij. Nuk është duke bërë debat as me presidentin, është shumë herë më vllazëror dhe më i ëmbël me kryeministrin e Serbisë, me kryeministrin e Turqisë, me vlla Erdogan dhe me vlla Vučićin, ti i pjell goja mjalt. Ndërsa me presidentin e vendit të tij dhe me politikanët e vendit të tij ka një të folur pa çavure. Jo vetëm, çfarë dëshmie është, çfarë treguesi, po sigurisht, edhe me qytetarët, me studentët, me gazetarët, me biznesmenët, me prokurorë, me gjyqtarë, me çdo. Presidenti sot në fakt. Sigurisht, dhe reagimi i presidentit pas kësaj mënyre të folur nga ana e kryeministrit ishte i tillë. Nuk mund të je përfaqësues i një institucioni, nuk përfaqëson thjesht vetë. Pavarësisht mënyrës se si ka vajtur, si ka shkuar, si e ka marrë me drogë, me heroin, me kokainë, tashmë gjëra nuk janë më sekrete në këtë vend, aty duhet të sillesh si shtetar dhe të përdorësh shtetin për pushtetin tënd, siç ka bërë dhe po bën kryeministri i Shqipërisë, është një vepër penale që një ditë duhet ndëshkuar dhe nuk ndëshkohesh vetëm me votë kur vjen momenti i votimit. Ai nuk duhet të presë që shqiptarët të marrin calitarët, ta tërheqin nga zyra dhe ta çojnë më keq se sa paraardhësin e tij shpirtëror, diktatorin e shqiptarëve. Kjo sjellje e bën gjithmonë e më të vështirë integrimin e Shqipërisë. Ne kishim edhe deklaratën e ambasadorit të Bashkimit Evropian, zotit Soreka, teksa deklaronte se formimi i institucioneve të reja tashmë të SPAK-ut dhe të BK-s, për të cilat unë sërish nuk besoj, pa parë edhe herë njerëzit apo Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Gjyqësorit, ku janë futur edhe aty element të kohës së vjetë, element të diktaturës, njerëz që kanë qenë hetues të kohës së sigurimit të shtetit. Dhe këto njerëz, në perceptimin tim, janë njerëz të kontrolluar dhe marrin porosi nga një kohë, nga një njerëz nga e shkuara. Nëse do ndërtojmë diçka tjetër, të pretenduar si tre, si reformë, si formë ndryshe, si një drejtësi që nuk do t'i ngjajë asaj të drejtanishmes, sigurisht që duhet ndryshuar jo thjesht ligjet. Nuk ka vuajtur Shqipëria nga legjislacioni, nga reforma të bërë, nga i parafrimi i ligjeve me Bashkimin Evropian. Por njerëzit, ata kanë qenë që i kanë përdorur këto ligje si pasorekse të pushtetarëve dhe të politikanëve. Do jemi përsëri në të njëjtën hulli, në të njëjtën binar. Do përdoren përsëri këto njerëz për të ekzekutuar porositë që u japin shefat e tyre politik. Prokuroria përfaqësuese e shtetit dhe e jo pushtetit. Ajo nuk duhet që të përmbush çdo lloj kërkese qeveritare, ministrore, kryeministrore, kushdo qofshin ministrat dhe kryeministrat e këtij vendi. Nëse është shkelur një ligj, nëse është grabitur, plaçkitur, vjedhur, abuzuar, korrupsion, koncension, çfarë janë gjithë këto plaçkitje shqiptare, prokuroria duhet të çojë para ligjit, duhet të çojë para gjykatës cilin do prej tyre. Dhe krijimi i këtyre institucioneve është edhe një arsye tjetër, një shkak tjetër, mendoj, i nervozizmit të kryeministrit. Është i rrethuar nga pafësia e tij, nga korrupsioni dhe grabitja që e drejton vet, nga shkelja e ligjit që e bën sërish vet. Nuk ka firmosur vetëm drejtor dhe ministra në gjithë tendra miliona dollarësh, në gjithë koncencione qindra milion dollarësh. Nuk kanë firmosur zyrtar të rëndom, por kanë firmosur vetë kryeministri, sepse klientët, përfituesit janë pikërisht ata njerëz afër tij që kanë ndihmuar të vinë në pushtet, i kanë dhënë miliona para për të ardhur dhe po ua kthen dhe po i ndan bashkë me to. Nuk ka arsye tjetër. Pse duhet kompani fantazm, falsifikim, të futesh në tender me dosje bosh dhe ti je fitues? Sigurisht është ribër tenderi. Po ta shohim me vëmendje specifikimet teknike që bëjnë, e kanë përzgjedhur dhe fituesin. Kanë bërë gati një 25 vjeçar tjetër mbase që do të jetë fitues dhe do i marrin paratë, se kanë lidhur një kontratë. Ende pa u regjistruar. Mos bëhet fjalë. Kanë lidhur një kontratë me dikë tjetër, do t'ja çojnë paratë atje, nuk të falen ata, se dalin sekretet e reja. Publik, banorët ishin shenjuar me kryqin e kuq. Po sigurisht, Hitleri kishte ardhur ndërkohë që lufta s'kishte filluar.
Edhe një pyetje Çollaku për të zhvendosur tek studentët pastaj, si e parashikoni, mund të shkojë deri në shkarkim të presidentit të Republikës kjo çështje, se gjykat kushtetuese për të bërë interpretim skemi? Rama Gjua e kryeministrit ka qenë shumë e ashpër, gati kërcënuese. Sektori ku kryeministri është më profesionist është fjala. Për të bërë bejte, për të bërë batuta, për të përpunuar opinionin publik, për të gënjur, për të mashtruar, për të trullosur dynjan me fjalë, me kusi, tepsi, me guzhin turke, është i pakonkurrueshëm. Ndërsa veprimet e tjera politike që i prodhojnë atij kosto, i cënojnë, rrezikojnë karrikën në të cilat ka vënë të ndenjurat, Rama nuk guxon t'i bëjë. Dhe në këtë rast, nuk do ta çojmë atë. Kemi pasur edhe rastin e zotit Leshaj, ministrit aktual të brendshëm, refuzimit të parë të presidentit ku gjuha e kryeministit ishte e ngjashme me këtë aktualen dhe pas miratimit të kandidaturës në ripropozimin e kryeministrit e ktheu pllakën sikur të mos ishte i njëjti kryeministri që kishte thënë 1001 zezat për presidentin. Tha 1001 të mirat. Dhe u detyrua Leshaj të heqi kostumin e ushtarakut për të merituar dekretin. Më kujton Kristoforidhin ku mblidhte fjalë turta që i theu vezët një plagë dhe ajo shau me rob shtëpie dhe kur ky e pagoi me 2 fishin, nuk la bekim dhe urim pa i bërë, thjesht shënonte fjalët. Edhe zoti Rama është thujse një lloj në këtë lloj komunikimi me presidentin e Republikës. Ditën flet për platforma në arsim, natën studentëve dhunë. Si lexohet në Po vrasin natën e çajin ditën. Kjo është trashëgimi marksiste, komuniste, socialiste dhe janë të njëjtët njerëz, kanë të njëjtën baballar, kanë të njëjtën filozofi dhe sillen po një lloj. Nuk ka ndryshe. Kjo është një ngjarje shumë e rëndë. Unë nuk e di pse ministri i Brendshëm dele flet vetëm për mbetjet, për mjedisin, për lumet, për sikur këtu nuk ndodh gjë, sikur trafiku i drogës nuk prodhon, vrasjet janë në mes të qyteteve, armët depot grabiten në mes të qyteteve. Çfarë duhet ndodhur tjetër që alarmi i ministrit të Brendshëm, nëse ai e ka seriozisht ta bëjë atë detyrë, të reagojë siç do të reagojë dhe dele flet që gjithë policia është në fakultete. Është forcë e ligjit dhe studentët apo universiteti që nga i të gjithëve. Kujt është të gjithëve ti zoti ministër? Jo, Mario, universiteti është i studentëve. Është i atyre sepse ata paguajnë, familjet e atyre paguajnë dhe kanë dalë për kërkesa shumë të drejta dhe nuk duhet të zbrapsen asnjë minutë nga pretendimet e tyre, nga platformat e tyre, nëse ata janë ngujuar për auditore, aty do të qëndrojë, do shtohet numri i atyre që do të qëndrojnë aty. Nuk do të ketë vend në të mbajnë ato auditore. Do pushtohet në oborët, siç kishin mbushur sheshin, bulevardin apo hapësirën pranë Ministrisë së Arsimit. Nuk ka të bëjë më me numrin. 140.000 studentë janë të gjithë në protestë dhe nuk mund të besoj zoti Leshi dhe zoti Rama të bëjnë 140.000 policë që të kenë për çdo student këtë policin e vet. Të rritë arujt mos dalë në protestë, mos reagojnë, mos protestojnë. Po, ti filmoj. Ka 10.000, ëh? Nuk si do ta bëj këtë gjë? Një policë do rrijë 20 student. Është absurditet kjo. Dhe aq më tepër, ushtrimi i dhunës në orët e mesnatës, janë mësuar të arrestojnë njerëz në 2 të natës në banesa, të dhunojnë student në orën 3 të natës në për auditore. Kjo është një shkelje. Ata janë me emra konkret. Ata sot, ministri i Brendshëm, kur doli në aktivitetin që kishte, duhet të kishte lajmëruar pezullimin e tyre dhe ndjekjen penale. Kjo drejtoria e shërbimit të kontrollit të brendshëm, ç'a bën? Kontrollon vetëm opozitën, që nuk ka lidhje me këtë histori të dhunës flas. Ajo duhet të kishte quar për ndjekje penale këto oficer policie, qofshin po kalon, çdo kalon policinë e shtetit ndër Safetit. Nuk është, ku shkojnë ata policë për vetë? Ç'të drejt futen ata? Ata duhet të rinë të dera që mos hyjnë njerëz që s'kan lidhje me universitetin. Kontingjent i krimit apo që s'kan lidhje me universitetin. Si mund të hysh të pengosh studentët të hyjnë në universitet? Këtë do të lejosh. Ta mbushim me oficer policie, me administrator universitetin dhe të shkojnë pastaj Rama të japin mësim? Këtë do kështu do ta kthejmë? Nëse li partia do ta kthejmë në universitet. Ishte një militant atje, një administrator që nga shqetësuar ky se nuk bëhet mësim tani pas një muaji. Dhe i ka quar letër drejtorit policisë dhe ai më vrap ka shkuar të nxjerrë studentët. Ç'sh ky palo policë që merr në konsideratë? Njohin ligj apo s'njohin? Natën, ditën, nuk pyesin orën dhe motin, po shkojnë dhe ushtrojnë dhunë sipas porosisë se na është mërzitur shefi. I ka ikur nga binarët kryeministri atje si ç'lëfet. Penale kryej aty. Sigurisht që është vepër penale. Sigurisht që është Studentët nuk kanë kryer asnjë vepër penale. Studentët nuk kanë kryer asnjë vepër penale, do vazhdojnë protestuar. Po nëse studentët do kishin
protestuar për gjë që nuk shqetëson kryeministrin, ai nuk kishte lëshuar dhe zyrën e vet. Problemi është që e drejta e studentëve cënon pikërisht pushtetin e kryeministrit, se duhet të rrëzoj ligjin e arsimit të lartë, duhet të bëj buxhetin për arsimit 5%, pra duhet të marrë vendime politike që dikur i kishte edhe program, por nuk i bën sepse është gënjen. Dhe në këtë ç'duhet tani? Ka ardhur një moment ku ai duhet ta mbyll me dhunë, me zor protestet, sepse protesta po e merr me vete. Dhe do ta marr me vete. Jo vetëm e studentëve, por edhe banorëve të Unazës Re, të Bregut të Lumit, të Shkozës. Janë shumë oligarkë që kanë përfituar. Minatorët, naftëtarët, fermerët, janë gjithë shqiptarë në protestë. Në çdo familje shqiptare, po të shkosh, gjysma e familjes është në protestë. Sepse pothuajse të gjithë profesionet janë duke reaguar kundër kësaj qeverie për masat që ka marrë dhe për mënyrën se si po qeveris, si po plaçkit, si po vjedh, si po grabit, ç'po bën tjetër, vetëm qeverisja nuk po bën. Atëherë, kur qytetarët janë kundër qeverisë në 90% të gjërave që bën, çfarë shpreson kryeministri? Se do të largohet populli? Është shumë e thjeshtë zëvendësosh një qeverisë, zëvendësosh një popull. Ne nuk do marrim një popull tjetër ta sjellim në Shqipëri për hatër të Ramës, që ata mos dinë të flasin po të rrinë urt dhe kryeministri i qeverisë dhe të vjedh plaçkis dhe të boshatis vendin i qetë. Këta qytetarë, këta dhe një pjesë e madhe e atyre që dikur u bindën për ta bërë kryeministër, sot janë bindur për ta bërë ish kryeministër. Dhe ne jemi në ditët, javët dhe muajt kur ka filluar bërja e zotit Rama ish kryeministër. Ai teorikisht është i tillë dhe praktikisht në javët e ardhshme do filloj ta marr, e ka mësuar, e ka marrë vesh, do filloj të bindet. Do të jetë ish kryeminist, një kryeminist më i keq që ka pas Shqipëria dhe një ish kryeminist adresa e cilit do të jetë arratia, do të jetë mërgimi. Nuk mund të rri në këtë vend në këtë mënyrë si ka qeverisur. Dhe kostoja e qeverisës së kësaj mazhorance, e këtij kryeministri, e këtij grupi i rilindës, nuk kanë qeverisur socialistët. Kanë qeverisur një turr biznesmen me kryeministrin dhe një dorë ish burgaxhinësh dhe trafikantësh. Ndaj dhe kostoja e lartë që ka prodhuar me qeverisën i duhet shumë punë dhe mund një forcë tjetër politike që të zëvendësoj Rama në pushtet që të vendosë zbatimin e ligjit këtu. Duhet një ndëshkueshmëri e madhe. Duhet vënë dorë mbi pasurinë e këtyre njerëzve që kanë përfituar në mënyrë të paligjshme, në mënyrë abuzive, në mënyrë me koncencione, me trafiqe, me krim, me vendime totalisht të paligjshme për të marrë pronë publike për t'u falur miqve dhe shokëve të tyre dhe për ta ndarë më pas me to. Kthimi i ligjshmërisë duhet parë pastaj edhe prokuroria, edhe gjyqësoria, edhe kjo, se përpjekja për të vënë njerëzit e tij në gjyqësor, që nesër në opozitë, zoti Rama atje sërish i mbrojtur, sepse janë borxhli ata që ai ka dërguar atje. U ka cene dhe të fsheta dhe mbasa dhe sekrete në mënyrën se si i ka përdorur për të dërguar, që ata të jenë mbrojtësit e tij dhe janë dëshkuesit e tij të nesër. Edhe kjo duhet parë me një filtr të ri, ndaj dhe rrokata e pushtetit, kthimi një mazhorance morale dhe qytetare për të ndëshkuar këtë katrahur 6 vjeçare, 7 vjeçare në Shqipëri është një domosdoshmëri. Shqiptarët nuk duhet të ikin më nga vendi i tyre. Duhet kthehen edhe ata që ishin atje dhe të përzon ata njerëz të këqij pjesë e këtij vendi që kanë rënuar Shqipërinë në këtë ditë, që kanë detyruar mijëra familje të emigrojnë, të largohen dhe të shkojnë deri në fund të botës dhe të braktisin, le të themi, këtë vend që ndodhet në mesin e dhëut të botës, siç ka dhe emrin. Çmoj që opozita në përveç denoncimeve të shumta dhe aksioneve të saj opozitare të cilat kanë dhënë produkt, dekriminalizimi dhe ligji për të pastruar edhe politikën, pra vettingu i politikës që nuk u miraton. Që mazhoranca nuk e miraton, për këtë voting që ajo nuk e miratoi si ligj ka për ta bërë qytetarët. Nuk mund të ndalosh qytetarët të bëjnë vettingun e politikës. Mund të ndalosh një nismë ligjore, një projekt ligj, një bërje në një ligji, për sa kohë kësa kartona. Të vetojnë nëpërmjet votës? Sigurisht që po, sigurisht. Ajo është një vetting i pandalshëm, të cilën nuk e frenon dot as kryeministri, as mazhoranca, as rilindja. Është një vetting të cilën qytetarët do ta bëjnë në mënyrën më të mirë të mundshme dhe do befasojnë edhe pushtetarin e sotëm që ka filluar të humbas çdo lloj kontrolli së pare mbi veten dhe pastaj mbi pushtetin. Basir Çollaku, faleminderit për bisedën në studio. Ju faleminderit dhe ju. Faleminderit zonja dhe zotrin për vëmendjen e kushtuar. Ishim me drejtorin e informacionit Shijak televizion me zotin Basir Çollaku. Përshëndetje.